Ani, pse ishte kjo pritshmëri që Erdogan do të bisedonte për Shqipërinë me kryeministrin Mitsotakis? Ende s'kemi asgjë të konfirmuar, po nuk ka gjë të konfirmuar, edhe unë u përpoqa të kuptoj nëse është pjesë e diskutimeve, por nuk ka deri tashmë asnjë lajm zyrtar të konfirmuar për këtë pritshmëritë e diskutimit apo të bërjes së Shqipërisë pjesë të agjendës së diskutimeve të ndërmjet zotit Erdogan dhe Mitsotakis është e lidhur me perceptimin rajonal dhe ndërkombëtar për lidhjet e ngushta të Edi Ramës me Erdoganin, por edhe për ndikimin që ai ka në disa dosje që lidhen ndërmjet Shqipërisë dhe Greqisë. Pra, perceptimi është se zoti Erdogan dhe Ankaraja, duke përdorur marrëdhëniet preferenciale me kryeministrin shqiptar apo me Shqipërinë në këtë moment gjeopolitik, perceptimi mund tjetë që Erdogan luan edhe me Tiranën, edhe me Athinën në përmjet kontrolit, apo në përmjet të ruajtjes së gradacionit të intensitetit, apo të furës së disa dosjeve të nxehta nërmjet Athinës dhe Tiranës. Do të bënte mirë nëse do të fliste? Ky perceptim, ka ndihmuar njerëzit të mendojnë se zoti Erdogan mund të ketë folur edhe për Shqipërinë. Por unë nuk besoj se do të flasë zoti Erdogan, sepse mendoj se ai do të thotë që kjo është çështje që lidhet vetëm me Shqipërinë edhe me Athinën. Nuk besoj që Erdogan përveç se mund të përcjellë ndonjë mesazh që lidhet me domosdoshmërinë e gjetjes së klimës paqësore për një rajon më të qetë, për një rajon më bashkëpunues, ashtu siç e tha dhe zonja, ne i kemi fqinjët të vendosur nga Zoti, ne nuk i zgjedhim dot. Ne i kemi me detyrim që me fqinjët të gjejmë marrëdhënie. Gjithçka ju mund bëjmë është marrëdhënie mirë. Gjithçka është marrëdhënie mirë, kështu që zoti Erdogan mendoi se mund të edhe nëse ka lëshuar ndonjë tangente, e ka lëshuar në kuadër të klimës së përgjithshme rajonale, por jo në kuadër të ndërhyrjes, nuk mendoj se ai mund ta bëjë që të flasë drejt për drejti në emër Tiranës apo për Tiranën lidhur me ndonjë dosje të caktuar, sepse do t'ia lërë këtë marrëdhënie ndërmjet dy shteteve. Pra është raport bilateral në të cilin ai të paktën tani që kërkon të rregulloj marrëdhëniet apo të përmirësoj marrëdhëniet edhe me Athinën, kërkon të hiqet apo të shprehet apo të faqet si një lojtar i barazlarguar nga palët për të ruajtur integritetin e qasjeve dhe të tezave të tij. Absolutisht. Ne jemi mbledhur në fakt për diskutuar për takimin midis Mitsotakis dhe Erdogan, por është e pashmangshme duke qenë se i përket aktualitetit të mos ju pyes edhe në lidhje me reagimet e fundit, me kërcënimin për veto të Athinës zyrtare për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, a mund ta bëj realisht apo janë vetëm thjesht kërcënime të cilat përdoren ndoshta për konsum politik për elektoratin e zotit Mitsotakis e për tjerë si këto? Jo, unë kam thënë tek studiot e kolegëve tu gazetar, por edhe në këtë studio kur ju nuk keni qenë apo kur ka qenë kolegja juaj, e kemi thënë këto ditë dhe kemi thënë që sigurisht Athina do ta përdor çështjen Beleri për nevojat e saj, e përdori një pjesë e kraut ekstremit djath për nevojat e tyre elektorale të zbrëndshme, por tham që Athina nuk ka mundësi dhe nuk do të vendos veto. Dhe këtë e tregoj, Athina u tërhoq, pra nuk do të vendos veto, e shprehur. Nuk ka mundësi apo e detyruan? E detyron loja e madhe, e detyron loja e madhe, sepse Athina ka thënë vetë që ne jemi investitor tek reforma ndrejtësi. Dhe në qovë se Athina do vi këtu, do hap kutin e Pandorës dhe do i thot Edi Ramos, shko ma nxirr Fredi Belerin nga burgu ti, dhe Rama i thot shiko, ky është kërcënim apo cënim i hapur i parimit evropian të pavarësisë gjyqësorit, këtu mbyllet loja dhe hapet një kuti Pandore të cilën nuk do ta lejojnë Athinën të hap as Washingtoni, po as lojtarët e tjerë, sepse po ju prish loja e spakut Amerikës në Tiranë, i ka rënë loja reformës drejtësi dhe skema politike që ata kanë për 10 apo 50 vitet e arshme. Qartë. Nuk të lë njëri të prishësh lojtën më.